Edhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka thënë se Shqipëria nuk do t'i thotë jo kësaj kërkeset që vjen nga shba duke konfirmuar bisedimet me SHBA-n. Kryeministri Rama deklaroi se pa diskutim që shteti shqiptar, nuk do të thotë jo. Madje ai tha se jo vetëm se kjo kërkohet nga alat, të mdhën por sepse kjo është Shqipëria, shtepia e Shqiptarit që as me kanon zakon e moral nuk ua përplas dhere në fityr të panjohurve që trokasin për mbrojtje.